centralnymi emisjonami zarobas. Bit Power, të ndron gjendjen, të ndron mendjen. Shurt emisionin 05 dhe të televizionit Festina. Si qdo qëton tjetër, pra dhe sonë të putakojnë me ne, dhe si qdo e tjetër, grejnë fillin të emisionit, vlenë cike se realizimin e emisionin 05 e mucën Pia Pit Power, Kosova Air, Mobileria Vladi dhe de facto i cili për kujdeset me qdo emision për duke tona. Pa unë burkova, shdoj me informacionet e foras që kemi përgaditur për këtë emision. Sora, që kemi të reja nga Showbiz-i vendor? Atëherë, rubrikën e Showbiz-it vendor e filloj me një këngëtare shumë të rëndësishme të Kosovës, është Rina Balaj, e cila është rikthyer me një projekt shumë të rëndësishëm këtë ditëve të fundit. Këngëtarja e njohur ka publikuar këngën me titullin Addiction, që e solli në bashkë me videoklipin e saj. Presim që edhe ky projekt muzikor i Rina Balaj të mirëpritet nga fansat e Rinës. E ndjekim projektin e fundit nga Rina Balaj. Se ti din që ti më shumë se sa du me t'haro. Pasi dëgjuan projektin e fundit të Rina Balaj, tashmë është kua për të paralemruar një projekt të ri muzikor. Është këngëtarja simpatike Albulina Ukaj, e cila ka paralemruar projektin e saj më të ri muzikor. Burimet e emisionin 05 mësullë se kjo këngë do jetë e tipit balot dhe do jetë e shëqruar edhe me videoklip. Gjirimet e videoklipit do fillojnë pra nesër ditë e djelë dhe realizimin e këti videoklipit do e realizoj Max Production. Ne vazhdojmë për cilëm një sekuencë të shkurtëm nga projekti fundit i Albulina Ukaj. Ti e krahu i djati ti, unë për to jam shtylla jetës. Një lajm tjetër shumë i rëndësishëm vjen edhe nga këngëtari Kapital T, i cili pas shumë koncerteve dhe pushimeve i është rikthyer punës së tij në studio. Reperi ka njoftuar që po punon për projektin e ri, këtë ka bërë të ditur përmes disa fotove të shkrepura në studion Panda Music. Kapu nuk ka dhënë më shumë detaje, por një gjë është e sigurt se edhe ky projekt do të jetë një hit. Pasi dëgjuan projektin e fundit nga Capital T, tashmë është koha për të treguar një publikim të një këngë të re. Pas një pauze të gjatë të dy artistët kanë vendosur që të bashkojnë forcat për një super projekt. Është fjala për projektin Me Kerrajt, të publikuar mbrëmë nga këngëtarja simpatike Teuta Selimi në bashkëpunim me reperin Skerdiago. Kjo dyshe kanë bashkuar forcat për të sjellur një super projekt i cili është publikuar mbrëmë dhe edhe pse janë vetëm një ditë pas publikimit, po pëlqejet mjaft shumë nga adhuruesit e të dy artistëve. Ne vazhdojmë për cilin Kerrajt nga Teuta Selimi dhe Skerdiago. Ti me mu, shumë kemi gjyna. Çdo foto me mu ti fshije. Një lajm tjetër i rëndësishëm gëzon edhe nga Showbiz-i vendor është se reperi i pëlqyer Feriza Jas Muziku ka paralajmëruar albumin e tij të ri pas albumit Mozart, i cili kishte një sukses jashtëzakonisht të madh. E është pritur edhe shumë nga fansat e tij. Presim që edhe ky album të jetë një hit nga muzikë. Tungo mas të jes mona kur më trash. Ty t'kam gjithë shkaba mas shumë dit kam dësht. Ti di ku më mprej për më mbonër.
Këngëtarja shumë e pëlqyen nga të gjitha moshat, Rovina Stefa ka paralajmëruar një remake të këngës së saj, e cila është e publikuar që nga viti 2002. Por para se këtij projekti, Rovina Stefa ka zbuluar se fillimisht në muajin tetor do publikoj një këngë të tipit balade, e cila do jetë shoqëruar edhe me videoklip. Por themi realisht, Sora, se ajo që morri më shumë vëmendje është remake i këngës Djalot i më bën magji, pasi që e dim se kjo këngë realisht ishte hit tashe 20 vite, dhe edhe pse kanë kalu 20 vite dëgjohet ende ndoshta nga jo gjenerata asoj kohe, dhe ndoshta për neve që jemi gjenerat më re, siç duket Rovina ka vendosur që të na sill një version tjetër, dhe ky projekt pra do vije fikse kur mbushen 20 vite të këtij projekti, pra që i bie në mars të vitit 2022. Në vazhdim e përcjellim një sekuencë të shkurtër nga Rovina Stefa. Ja me ulur në vetmi. Miq dashur, ishte kjo pjesa e parë e emisionit, pra rubrika e showbizit, dhe tashmë pa kaluar te një blog marketingu, vlen ciket edhe njëherë se realizimin e emisionit 05 e mundëson Kosova Air, Mobleria Vlodi, Pitpower dhe De Facto, i cili përkujdeset për dukje tona. Në vazhdim, shkojmë një blog marketingu. Pitpower, të androgjendjen, të androgmendjen. Miq dashur, u kthyem pas bllokut të marketingu dhe tashmë këtu në studio për intervistë. Siç e paralajmërova, kemi një këngëtar vërtet special. E dim se realisht e kemi padyshim se keni fituar një simpati mjaft madhe për të që nga publikimi i këngës së tij të parë. Është fjala për këngëtarin me këngën Ngjyra e Fuqe, dhe po besoj që tashmë gjithë e zbuluat se këtu në studio me neve është këngëtari Florian Beçiri. Përshëndetje Florian. Përshëndetje. Faleminderit shumë që pranoi ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Kacija jale. Florian, a mundesh më nga të regu pak për projektin e fundit muzikor Loko? Si erdhi ideja për këtë projekt? Po, Lokon e kom post plan normal shumë maherë me publiku, për kom publiku para 3-4 mujëve. Shkoku pandemis për videoklip e kom post pak probleme kje, se që një 3-4 vjetë jëmë të jetu në Gjermani, edhe të jëmë pak maron të në me ligje, shu që e kom post pak problem për videoklipin. Këtë kongë e këmë bo bashkë me Benjamin Ajrëllon, aj ma ka dhënë pak idin, tekstën e ka bo aj. Më ka pëlqy si projekt, kur ma ka tregu idin edhe e patën bo. Florian, po nga tregove që tashe 3-4 vite i ndoshta në Gjermoni të jetu, po kur e dim se ma herët ke qenë këto me projekte, që shpo duket puna studios për shembo, sa është me vështirë me punu në Gjermoni, një projekt edhe këto, ako dalem, apo diqka? Una projekte jo, basë studion e kina të shpija, normal qdo herë këta demot apo vijat melodike i bajt të shpija. Ta një puna miksimit apo masteri vi këtu në Kosovë dhe i bojnë diko shtjetër. Veç puna videoklipit, tosh nëse kam puna videoklipit për me inqezu vi gjërë në Kosovë. Kështu që projektet i bojnë normal gjëra të shpija këta në. Do të thate e tregove që Ljaka në ke posë ndoshta një kur shumë atë gjokë, po diri sot ndoshta është vënu videoklipi edhe shkoku i pandemis e për këtë arsye? Shkoku pandemis e kisha po për me shumë maherë, se o kone dhe kong dyqysh pak ma verore, që o dosh me posun është pak shumë maherë. Po, që me po, virusi po si dhe që tjetë edhe në kone kërë është publiku e ka po suksesin e vetë? Jam i knasht, jam i knasht për në me, kanë përqy shumë, kom posë komentet mira, pozitive, jam i knasht për në me.
afro. Pasi që jemi të gëzon të projekti i fundit i Florianit, pak ditë pas publikimit të projektit loko, ta kanë bloku edhe kanalin e YouTube-ës. Sa ju ka marrë kohë për me rikthy ata? Është vërtet. Edhe për të më duket e nuk ka fujnë asë një jo, emision një intervjist apo diqka. Është i raport. Është i raport që... Mirë edhe që ma kene vo këtë pyetje për në me, se nështë edhe shumica nuk e din. Nuk e din, po. O në bashkër e publikova lokën, asë një muim do këtë ikon një diove qysë, për shohë po i një tupës është videoklipi. Tash nështë vëqë videoklipin ma kam bloku, se nështë a mundet më këmë në melodie në gjajshme, tash ma kam bloku. Për shohë asë kanal YouTube-ës nuk është. Edhe u pa ta monu për me me qelë me rikthy kanal, një s'ka pa shansë, deri kur kontaktua me Bareshe, i falenderojna edhe publikisht, i pa ta shkru Bareshes, ma pa të mbog, nështë a kime më dhonë pak koha, ma këme ta rikthy sigur. Edhe pa të kalu, alloj një mujtë mira po, deri kur ma rikthy në kanal. Dhe të thëtë, dy ovë kanë qenë konga publikume, mas një muj ka shku diri sa është rikthy. Qashk. Më ndejk, kuru publiku, ripubliku, thejme projekti, a ka qenë me klikimet e njëjtë apo është prej fillimit krejt? O konë pa tjetër më adopt, se moj me thëmë përnime, bashkë atër kur filloj diqysh me klikimi, kështë më ngrit, po bashkë atër më blokun. Ama po thëmë apet shnet, shnosh, nështë anaj konë këtjetër, e bëjna. Êshtë zbulu për shambull prej ku ka orët kjo, se qa me ndonë? E di kusho, ama qa me bo? Do të të patëm kontaktu, patëm e di personalisht e patëm gjithë atë njerë. Keni kontaktu me të? Baresha e pat gjithë, po. Baresha më pat bo, muj me gjithë atë njerë, kretë. Më mandej cilë është e përgjigja ti? Pse? Ma mi e pëllu në këtë pjesën se... Edhe diska nëse s'pendo normalisht, a është person jo publik? Apo publik? Është jo publik, pa tjetër është jo publik. Ama... Do të thotë, nuk qenë nga dhe që rëndësesh me ndoshta për opinionin që me ndova? Jo, po ma patë mbloku, përkallëzaj pse ma patë mbloku, se patë postu një video që në YouTube nuk ki drejt në postu asë video. Edhe për që atë ma patë mbloku këtë kanal në YouTube-ës. Jënë do video me bitcoins që të regojnë që shme marë pare, që me fitu pare, që s'ki drejt në postu asë video në YouTube dhe ma patë mbloku, po... Shna që me bëjë, e rikësani që e kena rikëthy me gjithë videoklipa se o toqa, jo që o toqa, po o ishkon fatkeqësi për nëmet më fshikre video tjera. Se kena punu me mon, e tash dikush me ta upat mon ishkon dhe që ishkon me shumë palire. Po e mira është e ke rikëthy krejt kanalin, komplet që shka qenë, po. Ekzon, përveç projektit të fundit muzikor të lakës, do me thonë të Florianit, na të rëgohë pak se sa ka qenë e mirë ve sezoni veror për t'u 2021, sa ka qenë i angazhuar me koncerte? Kena pas koncerte kër e erdha në Kosovë, këm pas edhe në Gjermoni do koncerte, po në Gjermoni u bo pak shme thonë rëmë, pa në me se ligjën e kanë aty matë fort, i këshyën do sene, pak ma shumë po. Tani këtu kër e erdha, këtu këm pas koncerte, ama jo morë edhe ma shumë ti, se po t'u pak milion koncertet anë, se këm bo edhe një paus për me pak të madhe, për që ata dhe këm po nu në Gjermani, këm po studio, një kina bo do demo do sene, që shpresoj, kena mi lancu kësë me të shto mbojnë. Do të thëtë, je të bo goti projekte që kur qesh me një koncert, me pos një repertor të tonë dhe që... Ma treja, me kom, thome, kom ma treja, po. E jo, ndoshtë asë që mi mësu, Florianin gjithë mund të prezentuat, ose të filloj me ngjyrën e kuqe. Pa tjetër që e kënojnë edhe atë kongë. Po dhe treja të jo? Po dhe treja të pa tjetër, normal. Po se ato kongë nuk aronë, për në me janë edhe dyqysh... Edhe me qef i kënoj, anë, se janë dyqysh kongë të porat mija. Për bashkëpunëtor të këtyn e kongëve, ndoshta po besej Sora ka përgatit pyetje pak më vonë. E kemi më vonë edhe rubrikën Trego të vërtetën, po para se të vazhdojmë për andej, duat ta pyes Florianin se si ndihesh kur vjen për koncerte në Kosovë. Është ndryshe, qysh thojnë veni jot, është veni jot. Ndryshe njerëzit, ndryshe dhe qysh atmosfera, ndryshe krejtë ki. Pa tjetër që edhe koncerte në diasporës, ku do qoftë, bojnë mirë, po prap ndryshe Kosova e ka lezetin e vetë. Na të rego pak edhe për raportet me artistët në Kosovë, si keni, a keni bashkëpunime? Ej, këm pas disa bashkëpunime, pa tjetër që me Adrian, për janisi me Adrian, se i këm bashkëpunime me të të parat, e kam e Milotin e kam, e kam Eston,
Me as Ton po. Të Black Fish Entertainment, ku keni bashkëpunuar ndoshta në atë kohë me Milutin, me as Ton po, besoj që kanë qenë prodhime nga Black Fish Entertainment, nga ajo kompani. Çfarë? E gjen sprel vukaj po. Me kanë këmbo po me Skivin, fal, me Skivin. Me Skivin edhe me Dox. Me Dox. Ne po jam me këta po. A janë mendu për shembull që me këta repera artista që i përmenden me pos për bashkëpunime apo tash janë plane ndoshta me bashkëpunu me artista dhe artiste tjera? Pa tjetër që këmë pos edhe me artista 3, pa edhe me këto artista që këna punu edhe ma herët. Nuk e kam problem për e me bashkëpunime t'i du shumë. Nëse përshtohet e gjithë shka, nëse e keni stilin e njëjtë, nëse një e dy qysh kong e mirë që mundet me dojtë se jo. Për shembull mes Estos, Milutit, Skivit edhe Duxit, me këta që i ke pos, me cëllën i kështë bo edhe një bashkëpunim? Okej. Në vetë prej këtyre kotërve. A e vërtin në është të pak? Jo, pa tjetë që i kësha bo nërmal me krepëm, ma mërë menja nësha me Skivin i kësha bo se... Edhe një bashkëpunim? E një edhe dy që i Skivin shumë ma herët, se sa këto tjerë, qëtë të muj me thonë. Nuk është me ndu kjo, por vetëm... One po thamë me krejt kisha bo, pa tjetër me bashkëpunimit i kam shumë qërë. Edhe kush do qoftë, dy qysh, nëse përshtohet me si i thamë jo. Po. E thosh një sen i mirë, nuk i thamë jo. Po ti që po thune se i kisha dujt me zhjetë njërën, po. I kisha zhjetë nësha Skivë, nësha nuk mirë. Po, besoj. Se i kam raport, jo që i kam raportet ma të mira. Raportet i kam shumë të mira me krejt. Ndo shta po mirë i më shumë personalisht më shumë. Stil janë njojmë njën i tjetët, më dyqysh qka këna qëtë. Përshtotën e më shumë, thimin muzikalisht. Po, shëtë a shumë. Po, edhe nuk po dyqyshojmë asë pakun e sora që kesh me dollë një super projekt, edhe pse ju me shumë nësit ju këshim post ndoshta dëve intervjist. Pa tjetër, pa tjetër. Për atë projekt, po shpesojmë të realizohet. Me që jemi tek projektet, Floriana, mund të nga të regosh pakur projektet që do të vinë muajve në vijem dhe për vitin e ri, dhe më thonë. A do të ketë? Pa tjetër që do të ketë. Për vit 3 kam e pas. Normal përgjerimet e vitit 3 në kathir Lavi. Te Lavi në ndosha kam më konë. Te Baresha i kam një nësha kam e pas edhe bashkëpunimis. Nuk pe bëjshim të madhe. Nësha kam e pas bashkëpunime për vitin e ri. Për vitin e ri. Ama, po ku nuk pe bëjshim të madhe. Ok, në rej, unë po lipu ma e mërë me kanë. Ama, po rej... paltën femër apo moshtu. Jo, me femër, pa tjetër. Femër, pa tjetër. Pa tjetër. Pak pa tjetër, sot pa tjetër, po bashkëpunime. Me që nuk të kemi po në bashkëpunime me, edhe me thonë, me një artiste. Me një artiste, në kohë të ketë me djemi kam. Me artiste, femër. A, pa vesh me ljume. Po dhe, vetëm përgjirime po, po kështë ndonjë bashkëpunime, ndonjë artiste. Pa tjetër që kemë pas për nëma. Pa tjetër, për sëri. Pa tjetër që kemë pas me... Besoj kam me u prit. Zbëllëm për shikuesit e emisionin 05, në kosh është aja, apo për e lojna me kaqë, veç është femër? A i njëm gjithë? Në, pa tjetë, pa tjetë, pa tjetë. Jo, për me, njeni, nasha po du me bua dhe një bashkëpunim që se ka bua lojë kërkush, me noj one, nasha e më gabim. Nasha këmë gjithë edhe nëjkon që përshtotit me vjetë që i kanë. A është bashkëpunim tjetër kjo, apo tre persona të është? Për që ata po thëm një në 2-3 persona që i kam në plan mi bo, me që ato 2-3 një persona. Një më nga zënë, ata një cëllën një që djerë. Edhe 2-3 persona janë femna. Te 2-3 atë, pa tjetër që jo femna. Pa tjetër. Jo, normal për që të bashkëpunim që i kam plan, janë normal femna. Do të thëtë projekti është, projekt. Vetë kam ejtë edhe femna artiste mu përgjithë, rejtë e. Po. Okej, okay, po, në regu, po mesim që e përgjith. Jo, ato që përshtotin noshe me te. I kam edhe projekte të sole pa tjetër. Edhe kështë janë marit mike edhe një balade kam që du të dimrit kësmet me publiku. A do jetë balada kjo ndoshta para gjirime vitit 3 apo pas? Sma marmenja, jo mas gjirimeve, po mas gjirime vitit 3. E diri për gjirime vitit 3 nuk do ketë asë një projekt? Ta dëgjurë vetëm lëkën apo? Po, sosh punet që vish lëkën se edhe për gjirime të vitit 3 t'ja prezentën normal kongën tonë 3. Po, po do shta, për shembol, projekt me videoklip kështu të realizun prej teja ose diska? Pa, tjetër që këmë pos. Po, nasha këmë publiku, nasha ma heret njerë në gjerimit vitit 3. Pas taj këmë morë videoklip, me qëtë videoklip këmë. E më ndej edhe, do thot i njeti projekt, a i gjerimit vitit 3, do ju bot edhe videoklip? Edhe videoklip. E më ndej edhe balada. Edhe balada, që s'ho. Po, përveç këtyre bashkëpunimeve, do t'kete edhe ndo një bashkëpunim artist të huaj, që nuk janë shqiptar.
Kumenu edhe kam plan për neme. Ama krejt mas qesojnë, kur ta kry. Sënë, on e di pak Gjermani, ju pak, për dy kogja mi e Gjermanishtin dhe kumenu që me bo me një kongtore se kongtore. Ndo një emër që i ke në mendje? Të ndo një artisti? S'po na full me emër në disa, po? Se jo? S'po du kështë me emër në me zbolu ku me disa. Shumë se tash a bohët, a zbohët, ose për shumë këmë bo plan me qatë person, për që ata ma plan e kam pa tjetë, me bo diqka Gjermanishtë edhe shqip. O do të thotë, ndoshta për vejlën 2022, pa tjetër, besoj që për e me që këmë dojlë diqka me Gjermanishtë. E këmë pos plan shumë ma herët, po diqysh nuk ka orë kohë, ose kujti nuk ka orë mësia, diqysh. Sora kemi... A dhe me kënu Gjermanishtë? O, ne Gjermanishtë jo. Nëse, dhe bujnë e para viti të ri. E mësojnë për një tre muaj Gjermanishtën. Po, besoj që... Edhe pse pak shtimë është ajo Gjermani, po. Jo, nëse dini me kënu, pe bojnë e një bashkëpane. Ashe edhe me mua... Ekzoni do ma shumë... Pe bojnë e një bashkëpane. E bojnë, po... A je këshit ma shumë popullor, a... Krejt. One... Qatë lipë... Qatë në grinë zemë këshit ma shumë popullor, a këto kënë këshit ma modern. Në borë. Për e me ka. Cili gjondër ma pak ma shumë. Shka mu më interesant. Popullore. Ka artista që dëgjoj, për shembull. Një artist, ndoshta, po jam edhe që i për cilin gjitha shkaku, ndoshta, dhe i punës që nga përshtotet, edhe i cili do gjondër që është, unë i kësha bashkë në mëndër, përshem, nuk e këmë probleme, edhe pse nuk e këmenu asë një herë. Cëllat pëlqene, po, t'a pyke? Krejtë në pëlqene. Ndash me i popullurën, ndash me... E me që i nga të gjondërat muzikur ty, Florian, cili gjondër muzikur nuk qëkon përshtotet? Që nuk përshtatë, në thonë? Që nuk pëlqenë ty me kënduat, gjondër. Alëpse besoj kejtë përshtatë, në thonë? Jo bashkej, nëse ka plët stile që përshëm Marok s'kisha kënua se një dyqysh s'ma doj eqë. Ashtë? Klasik nësha s'kisha mujtë me kënu, dyqysh nuk e gjejve të vetën ti klasikje. Po të kripe, po kënë artist shumë... Kom provu zdi sërë në studio, për në me, me bo diqka naj pjesë kështë trefa, ma zdibe nuk më shkanë, për në me, nuk... Së ndoke të qysh që jom për rap, për në me, kam, edhe se s'kisha dosh me ndryshu stilin. Në këto që jom ma mirë. Në këtë të rrim që jom qëtash, edhe popullorën, pa tjerë, se popullorën e kom posë të qysh që prej ma herët. Prej familjës. Dyjët ka pak, i përzimo, në unam i përzimo. Po për ka rapi për shembol, s'mundet. Rap për në me s'mada, se me qef kisha kënu. Se dhe tash gone fundit rapi për pëlqet, kogja shumë, kogja mje. Ama s'o shpune tash nishme kënu rap edhe... Ma mjë përrejnë stilit. Edhe për fitim dhe të thejmë jam atë ndoja dhe këtojnë zhondrejnë të në pobesej. Për ati nuk e ti. Për në me nuk e di tash. Paka shumë, e gjime dhe na dhe gjithë ndoshta që popullurja paguhet. Popullurja dhe kjo si lëhet e realisht, të dhejmë paguhen ma shumë se hip-hopin. Po tham vorët, kujti, s'po di nështë edhe mëj me full gabim. Apo në vorët edhe prej emrit të artistit ose... Vorët nështë edhe që është pi suksesit vorët. Se nuk ka fek qmim, për shumë që reperat e kanë që kaq ose stilio që kaq, po aja. Së diskutuat. Apo thëmë në shëmë vërët edhe kërë pi suksesit, pi kongës, qysh dhejsht, qysh nuk dhejsht. Po. Sora, kemi pyte tjera para se me kallu të rubrika të regët vërtetën? Pyte të që ka i bota për Florianin, për intervist, për funduan, ta që prejesim edhe rubrikën të regët vërtetën. Po pare se të filloj me rubrikën, qëkoj me pak marketing. Bit Power, të androgjendjen, të androgmendjen. Thank you.
Miq të dashur, u rikthyem edhe nga bloku i marketingut për të vazhduar në pjesën e dytë të emisionit me rubriken Tregot Vërtetën me të ftuarin tonë special, Florian Beqire. Sora, kisha dorë që ndoshta para se të fillojmë rubriken Tregoj të Vërtetën, t'i falenderojmë edhe njerë sponsorat e emisionit në 05. Realizimin e këtij emisioni e mundëson Mobleria Vlodi, Kosova Air, Pit Power dhe De Facto, i cili përkujdeset në çdo emision për dugjet tona. Florian, morrim pak energji me Pit Power, se i ki disa pyetje gëzuar, i ki disa pyetje që Sora e ka përgatit. Ashtë e mirë? Se rëzbullat nuk i përdori, ko që është përnajtë. Është një kuj pije jazave në është e mirë. Edhe po shpresoj që kome t'jap energji për më përgjit. Në është të përgjit në është më mirë. Atërë ma që me të u rifreskua me Pit Power, vazhdo një pyqet. Hajde. Florian pyqet pat për ty, thot, a e kemi Florianin single? A e kena? E keni single, pa tjetër që e keni single. Alos, nuk e kom gjetë në ikon që... Që më thonë? Alos e kom gjetë në ikon që thëmë, oke, me qëto po përshtohet, me qëto mu i diqka. Do të thot për gjitha femna që po e përcjellin këtë intervistë, mos jo intervistë e mujnë me të shkru, do me thonë. O, bo, shaj, falim dhe rrë shumë. Falim dhe rrë. Ju single, jam kështë që si të kohë në i sen. Në kalzen. Jeni të poqë që të regjë, se kam problem për në me. Okej, në regull. Okej, pyetja e dytë për që Florian, cila është gjëja që të bezis tek vetja dhe tek të tjerat? Edhe tek të tjerë. Që është bezdi për ta? Qëqëria juaj? Më kanë thonë shumë për komen, se kam të qysh adet a zano që i thunë, e levri shumë, pa vërdije. Shprehim, fakt, pra, shumë. Shprehije kam që e levrit, edhe kur ta shok ka një ndo video të qysh, thamë, ndokë të qysh kesh. Realisht, edhe unë e këm këgjë, po më kanol për emisionit porë. Na shta i kina për muzikës, ku i di që ata i kisha ndryshu ose i kisha hek, në i veti tjetër. Ta shkur ta livresh në vazhdim, të thëmë, mos e livresh e me livrit. Ose dikush për shumë ullë nga të mirë, s'ko të shef, përnëme se e livrit shumë dikush, dikush s'ko të shef. I pengan, dështë? I pengan. Po, nuk është ndonjë vesë si kja që ose shprehi e kje që... Se shodit që i shkec, po... Qirë, ndoshta e shurin dikush. Po për ty që i bon vetë nuk është problem, po. Pyetja e tretë për ty, Florian, a ke pasur ndonjë lidhje me ndonjë artistet e estradës shqiptare? Që është VIP? Që e një më gjithë? Fityr publike? Ke pasur kontakte, po besoj ose takime me shumë femra, bukrat e estradës? Shumë pyetje të fortë, me ke. Se pyetje shumë pas halë. Halëzane, po, edhe përgjigjës, edhe këse përgjigjës kena morë halë. Edhe që ke e fortë? Jo, sa i dionit, normal s'kom pas, s'kom dosht. Më përzi edhe shumë me ftyra kështë publike, ose kështë me artista. Ma mirë dy që e kom pa vetë vetën, nëse lina me një person shumë normal që se ka profesionin temë të njëtë. Dy që e shumë shumë ma shlija dhe shumë ma mirë. Ashtu. Menimi jenë. Do të thotë, Florioni nuk o qef që ndoshta në tarmën me pas në kraun dvejt e ndikon me fëtyrë publike, që është e njërë për publikën e gjonë? Jam shumë i drejtë, për njëme s'kisha po qërë, nëse për shumë, one nuk isha konë këngëtora, jo po, ose më marrë diqka me muzikë, nashta po, ama dhe qysh të dytë më konë me muzikë, menoj nashta pak për ma vonë, për njëme dikur kemi kryu familje, se në dikush duhet më kujdes për ato fëmi. E tash nëse dy persona s'kan dhe qysh ko për fëmijët e vetë, që nuk e shohë të arsyshme. Edhe pse ko kolegë të ndoshta që ka ndollë një intervista, kështu jënë deklaru si te, jo, onë në kom qef, nuk me të më lidhë me dikën publike, më ndihë mas një vitit, thejme, ka ndollë lojmet edhe tash është ko fëmijët. Abe mundet me ndodhë, tash onë, s'për thamë që në ashtë s'ka më lidhë, mundet me ndodhë, ama me qef s'kisha doshtë. Mos sa është punë e vishë fëmijë, po dy që është shumë ma mirë, ma shlirë. Mas me konë dërë në zonë, do me thonë, dërë në përpunë njëni, në Kosovë njëni, në Shqipni njëni, atë jenë me për koncerte, po dy kërë është më konë të shpia gjithë qyrë. Sa është punë e vishë të shpia, se të mundës për shumë atë njerë që e donë që e bënë të mundës me marë dhe me vetë. Me vetë, po. Sa është këmë i di qëfar probleme, po... Knënë edhe ti edhe ajo, të kidok, në Gjermonia, ja kom në Amerikë. Ta është smëni,
E pa qaj është problemi se kona i mundësi që nëse ti ke mu kënë këngëtor ose spelidhin kërkan. Thjesht është një person, për nime që nëse është këngëtor ajo është ai vje puna që 2-3 ditë s'ka me qëllu të shtëpia. Ose dhani 2-3 ditë s'ka me qëllu të shtëpia. Ti mundsh me marrë njëri një person me t'i rujtë fëmijët ose ku i di kënë. Një dadë. Ama s'është diqysh e njëjtë asen kur ta runë për shumë mama ose që më thonë babi. Babi. Është pa. Se unë dalim shumë të gjithë për është menimi jenë. Prapë si cilë me në ndryshë, po është... Tardmas. Po thamë, mundit me ndodhë gjithë shka, po prapë të qysh nuk e shodhë të mojshme. Po, po si do që tjetë, që është të kismet. Si të kone, sen? Klerian, e ndjen vitën më mirë në Kosovë apo në Macedoni? Onë në Macedoni normal jetoj, këm jetu. Kejt pyqe të shtira për mduke sora për demizja. Se pyqe s'këm pas për nëme. Kosova e ka lezetin e vetë se përshqami njën kret njëzit të folë Shqip. I që me thonë, e kanë dashnin ma ndryshe, dy qështë atë kipa tjetër shqiptore dhe në Macedoni, po prapë nësha janë pakica, ma pak. S'po di bërë dy qështë dy ati du. Njëj, ndoshto. Se ne ka që me thonë, ka qëllu edhe në Shkup me ne qëm shpesh, edhe në Kosovë. Suni ndonë, asë njënën. Për me suni kisha ndonë. Okej. Nuk është pati të mundonë. Se kam kujtime dhe qështë edhe në Macedoni që këmë bërë shumë sene, edhe... Po kujtime më të mira nështë aki edhe në Kosovë, shkoku i suksesit edhe më të madhë dhe... Pa tjetër, po, koncert e këtë senet, mu i me thonë që i këmë posë ma që përshëta këto, këta festivalit, këto senet... Gjitha këto, po. Okej, vazhdoj një pytin tjetër, a ke posur ndonjë kritik nga ndonjë artist i estradës shqiptare? Kritik qoftë për të mirë, për qoftë për negativ? Se ka edhe kritikë për mirë, se na thejmë që shumica prej nesh nëse e kritikun dikon e morën për keq. Jo, kritikat i marë shumë, kritikat i marë shumë kështë me qepë, pa në me kam. Se ndrysh është, kur tani në tje projektin tonin, të qysh se edhe mësosh nështë edhe doke të qysh më, ajden rafsh, të qysh mirë sen. Ndrysh e kur tani në dikush ti, se ti kur ta ban një projekt, tash po folin për veti, nështë atë bje puna me një të 100 herë. Po. E tash, që më thonë, ty do këtë mirë, ose nësha thu ti e këmë dhomë maksimumin të. E kur tani ndiko shqetër, e ka dyqysh për një ide tjetër, dyqysh e ka trunin ma shlirum, se për një cëpari herë dhe ti vendosht ato kritikat për një. Po. Kumë pos kritika, pozitive, po tha, normal edhe ato negative, po ato negative jënë konë gjdo herë për shumë nësha në për mesajë, në për komente. Kështu, personalisht, prej këngëtorëve, apo artistëve, apo njerëzit që i njohë, që i unë po me ta, i këmë posë normal pozitive, për nëse për në me, nështë edhe u konë që ashtë, që me thonë, i marë për në me me që, së është diçka që i dhënonë, ose që i marë diçka... Edhe në projekte tjera, dhe të ti përmisan ato e... Kritikat, i pranë. Në senet mjerë. Pyetja tjetër thotë, si do t'i renditje tri bashkëpunimet Madrian Gojën nga me përqyra të ka ju më pak, ojtë qik, ngjyra e kuqa dhe kjo zama. Prejma të mirës. Prejma të mirës? Më pak e mira, se gjitha janë të mira. Trija janë, se është me pa tjetër. Pa tjetër që e kisha vequn në gjyën e kuqe. Paren, okej. Okay. Paren. Kjo i ti qikë edhe cilë më fajnë? Edhe kjo zemër. Kjo zemër. Dytën pra kjo zemër edhe tretën e ti qikë. Okay. Arsyja pëse i radhite këtë? Këtë? Arsyja. Në gjyra e kuqe o konë në jam e pare që të bashkëpënim. Pa tjetër edhe përnime ka posë. Jarë zemë ndryshe që njetë në shakujtim për gjithë ma. Kjo zemër e pa të mbota një sikur lidhëse, sikur një film, sikur një pjesë e dyte në që e skuqën. Edhe ojti qikë të në që okon është pak që e kena provu stil pak ma ndryshe. Me pruva dhe diqka. Se ojti qikë është pak stil ma ritmiki, ma popullore, ma me thonë, njën është ma ndryshe. Pjeta dhe që në kanë një radhidja mirë të... Po. Dhe... Po. Ajti qik? Kjo zemër e dhe ajti qik. Kjo zemër, po. A më ndonë se... Pak ma vonë të ndonë ndoshta live nëse nuk e ki probleme, e lamë për pjesën e fundit krejt. Se nëse nuk gabaj sora i ka dhe diso pyte tash. Vetëm edhe një dy pyte, kemi në për Florionin. Eshtë misa një sot dush. A më ndonë se pusha e muzikës po ka artës të rinë pa talent. Në vendin punë, në Kosovë. Dhe në Shqipëri, pëse jo? Pa talent. Pa talent. E kanë marë famën, do me tonë vetëm pa talent.
Me kanë morë dyqysh, po nuk e meritojnë. Suksesin që e kanë. Kanja nuk e lo fojnë edhe artistit. Nëse dhe s'osht talent, nëse publiku për shemo dhe që më thone e dashoron ose e pranan. Se edhe qaj që nuk din me knu, aj nuk përçtim për shemo me zonë me dasht. Ti thiesh për shemo nëse pëlqen, pëlqen. Ma talent, për shemo në mëjnë asham mi thonë domat që s'm pëlqen mu. Ta shia jem për shemo thamë okej, okay, kësë shia jem. A më nështë aty këmë të pëlqyja ose... Shiet janë ndryshme. Do të pati me mendimin që për dirisoj e ka këthy një audiencë prej vetë ose ka diqka, ka bo diqka. Qëto e këtu vëmë? Për talent dush mi posë normal shumë sene, për në me e kam. Në shadoni që më këmë ndi qëfar talent, që me thonë? Për që ata për thonë talent, kopjot sene, talent. Për dujtina ke dëshmë këta që ke talent. Jo, së është punë, për në me se talent dush, në shumë sene dush mi posë për talent. O është punë e tonalitetit, me mujtë tonalitetin me kop. Mi posë do të drirje, do që me thonë, talent, me mujtë për shumë tikë se me mojtë me nështë talent. Ka shumë sene për talent. Që hynë të talentit, po? Po, edhe bas kënimit. Se nështë, onë kam talent me knu për popullore. Po. Mas kam talent në rap. Ashtë, që të cikë edhe më herë. Për që ata s'kujti se kësha thonë e jemë, kështë që... Ose... S'pëti... Edhe nuk po do mi prish raportet me kërka. Së është po mirë, dhe i tash... Së është punë raportet, po... Edhe mu mune dikush me abur s'ki talent. Se edhe nështë edhe s'kam për ta talent. Osh nështë shumë ajmë një sonë edhe me nëndë që s'kam talent. Kështu që... S'pëti, si shë apërzi për në vërë. Si do që t'jatë është rëndësëshme që gjese cili që t'punan... Ka njerë thëmë se një kryesor është edhe mos me po talent nëse kini qëfar qëllimi po në për ta, për në me. Po. Se herë do kur do në shatë mundit me ndonë. Se edhe me punë, thëjmi, nështë ta ju krejt diçka realizëm, po një pjesë modhe, një pjesë modhe, po i kujnë, pa tjetë. Atëherë edhe pyetja fundit për rubrikën Tregot Vërtetën, Florian tregon një situatë vështirë kur ke qenë duke performuar në ndonjë koncert. A bën edhe kështë në gjerimit vitit të ri? A bën, se jo. Okej, po. Këtë gjerimin me lullin kërë këna bukit popullore edhe patën e patën gjeru kongën një dy dit para gjerimeve vitit të ri edhe ishin kongë që për nime s'pore heri i kom një edhe mu se mëra shumë qëtash me ngu kongët e me imsu kongët edhe qëtash kur shku më aty lobin a i boni e i boni një gati se ju kene më konë kene me këmë po edhe anë qëtash po provoj me a i din kështu me knu pa kongë në qënë veti, po edhe meta nuk e disha tekstin. Ta shqysh këmë e dojsh ashtë para kamerës, këse pa i di tekstin. E pa të ngu një 2-3 herë kongën, i thash la për mbim pa ko, me ngu kongën, a i din se zdi ju ma bidi qka. Edhe që ajo kënë senë ma i sikletëshem, se përsham kishtë thonë lobe, hajde për njerë me hi me bo, dhe tash para më në ti në qatë moment po këqyrë, a pa i di tekstin, i shkon përsham skene se kletëshme një sen. Mandej, a e mësuve, a tu kujtu që ka një ujka? Sa që se disha komplet tekstin, po për shumë do shprastinën, do... Shprastinën? Po, apsira, shprastinën. Apsira, po. Do apsira që me thonë, mungoj këna i fjoj. Po. Edhe që ajo kënë pak ma e se kletëshme. Po, a u se kështë në koncert edhe në po gabime, thamë që s'munësh me vrejtë, se e ki mikrofonin për shumë, edhe... Ose ti qka nëse nuk e din, këthejesh, borsh, banë kështë diqka. A kështë në gjerimit, është të t'inqezu, është të... Këto ishin edhe pyqet, dhe më thamë për rubriken të regodë vërtetën. Falim dirit për këtë përgjigjet e sinqerta, Florian. Po, është e pa mundur t'alqim Florianin prej studio, se ndoshtë adhe pse më ardhët ja filloj vete një interpretim live. Këshëm post që për gjithë shikuesit e emisionin në 05, pasi që t'kemi për herë por në studio, dhe përfesoj ju për t'fundit. Asnja, jo i sholla. Jo i sholla, pa njëri shumë. Me cilin do projekt quft me Ljoko, quft me qëfar do projektit tonë? Pse jo në gjyrën e kuqe? Edhe në gjyrën e kuqe, cilin do? Live me dëgjurë. Gjyra e kuqe shumë në gjanë, është e veçantë, i qmendi krejtjem ta në mbanë, të gjithë duan taj këm pranë, por kote kanë, se zemrën ty ka me ta dhanë. Falemderit shumë Florian, është një kongë jashtëzakonisht e mirë kjo dhe që edhe pse më bëhet dikon 7 ose 8 vite, nuk harrohet asnjëherë edhe sa herë që këndohet është ndjenja e njëjtë, po e shoh që edhe për ty ndoshta e ka... Për vetë zonët.
parvec zone që sosh më i njëjtë. Ndryshimi i zonës për gjenja dhe energjia ose adrenalina që konga ta jep njëjtën energji, njëjtën adrenalina, gjithmonë është dëshira që me dëgju e aq më shumë është kënaqësi për neve me dëgju interpretin live prej teje. Faleminderit. Faleminderit shumë Florian që pranove ftesën. Faleminderit. Është vërtet kënaqësi për neve si televizion dhe shpresoj të takojmë edhe herave tjera. Patjetër. Faleminderit edhe për mirë Florian që ishte prezant. Faleminderit shumë. Me çdoshur pas këtij interpretimi live është e vështirë vazhdojmë intervistën dhe të mbyllim ta bëjmë një përmbyllje të mirë pra me këtë interpretim live dhe deri shtunën tjetër mos ndroni kanalin për cilën televizionin Festina dhe emisionin 05. Bit Power, të ndron gjendjen, të ndron mendjen.